Ja dhe pra paskenat e darkës në Dubai, a i pagoj, përse pagoj dhe nuk ishte në tavolin. Ndërkohë që Shqipëria po përjeton një krizë të madhe nga përmbytjet që vjen si pasojë e keq menaxhimit shumëvjeçar të këtij fenomeni, ministrat qef linjë të qeverisë shqiptare vazhdojnë a hengun në restorantet më të shtrenjta dhe më të mira në botë. Edhe pse me shpejtësinë e erës video e darkës së ministrave Arben Ahmetaj dhe Belinda Balluku dhe eksponent të tjerë të Partisë Socialiste dhe biznesmenin Semir Mane në restorantin super luksos të Nusretit në Dubai, Saltbi është hequr nga profili zyrtar në Instagram, ajo ka marrë dhënë duke u bërë kështu shumë shpejt tema kryesore në Shqipëri. Kjo video u ka kujtuar shqiptarve videon e 2004-s, të ish kryeministrit Fatos Nano duke u argëtuar në buzuqet e Greqisë, ndërkohë që Shqipëria ishte në zi për vdekjen e 15 maturantëve në një aksident rrugor në Puk. Në lidhje me akuzat ndaj ministrave të qeverisë së tij, nuk ka munguar reagimi kryeministrit Rama, i cili, duke komentuar në Facebook, ka deklaruar se në Dubai ka shkuar një grup i madh me përfaqësues të qeverisë, pushtetit vendor, mediave, me ftesë nga palapritse dhe s'kan shkuar për kërkaleca, por për të sjellë investime në Shqipëri, ndërkohë që të shpenzimet mbulohen prej mikpritësve. Por edhe vetë kryeministri e di që kjo nuk është e gjitha përgjigja e pyetjeve që parashtrohen në këtë skandal. Ja disa nga pyetjet që çdo kush do t'i bënte në një situatë të tillë dhe që duhet dikush nga pjesëmarrësit në atë darkë ose vetë kryeministri të përgjigjet. Mirë që drekën e paguan mikpritësit, përse askush nga mikpritësit nuk është në tavolin? I ka ndodhur dikujt që dikush të të ftojë për darkë, të paguaj darkën dhe të lërë të hash vetëm darkën? Çdo kush që njeh botën arabe di që zyrtarët dhe biznesmenët arab nuk pinë alkol, të paktën publikisht në vendin e tyre. Ndërsa palapritse po jepte darkën, mundësia që të ofronte alkol në tavolinë është zero. Kush pagoi alkolin në tavolinën e ministrave shqiptar? Palapritse është biznesmen apo institucion shtetror? Përse nuk bëhet i ditur emri palapritse? Kryeministri Rama flet për investime në Shqipëri. Për cilin investim bëhet fjalë konkretisht dhe a është paracaktuar koncensioni që do i jepet biznesmenit arab? Mos kemi të bëjmë me koncensionin e portit të Vlorës, kush është biznesmeni shqiptar bashk fitues i përcaktuar i koncensionit të këtij porti, po hoteli, sa kushtoi dhe kush e pagoi? Këto dhe 10 pyetje si këto presin përgjigje nga kryeministri, i cili urojmë të gjejë kohën të përgjigjet, ashtu siç nuk përton të përgjigjet çdo komenti në Facebook.